Në këtë çast jam në studio me zotin Roland Qafoku. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Do doja Roland fillimisht një opinion të ndin sa i takon protestës sot dhe më pas do analizojmë pak të dy bashk fjalit hyrse të Berishës në tre protestat e fundit. Po fillimisht më jep një opinion për këtë sot. Un kam dhier katër protesta të shkruara, do të thënë protesta e parë e 7 korrikut, e dyta në 12 nëntor, e treta në 9 shkurt dhe e katërta sot në 3 mars. Pra, janë 4 protesta në pak muaj, kemi një rënje drastike ose një ftohje të asaj që u quajt me të madhe revolucion, një uragan që do t'i marrë përpara Ramën me gjithë stafin e tij kryeministror, me gjithë majorancën e tij etj. Sot konfirmohet ajo që e kemi thënë dhe këtu disa herë, që jo vetëm që ka probleme ajo që quhet lëvizja më e madhe të paktën sipas oratorëve të Partisë Demokratike. Revolucioni. Po, dhe revolucioni, po, a quhet revolucion me atë që ndodhi sot në bulevard, edhe kohën po ta marrim, një orë zgjati i gjitha, do të thotë kohë zgjatja, mjafton ky element për të kuptuar edhe koha e fjalimit Berishës ishte shumë e shkurtër. Nëse e krahasoj me fjalimet e tij në tre protestat e tjera. Por më rëndësishme se kaq ka një ftohje të gjithë kësaj, do të thotë nuk ka një besueshmëri. Në çfarë aspekt një ftohje? Po nuk e mbështesin njerëzit. Ne herën e kaluar diskutuam në këtë studio që Tirana ku është kishte rreth e thamë, po kishte Tirana. Sot jo vetëm Tirana, po sot mungonin ishin kafshuar, po themi në thojza, shumë pjesë edhe nga rrethet, jo vetëm Tirana. Kështu që nuk e di nëse kjo lidhet me vendimin dhe ka një pritshmëri negative apo pozitive, këtë nuk e dim, por unë e shikoj si një ftohje dhe si një mungesë mbështetje. Dëgjova zoti Spahiu për para pak minutash këtu dhe tha që ndoshta është ideja Berishës për mos u futur në zgjedhje. Atëherë Berisha me Metën i bie që kanë kundërshti, sepse Meta tha do fitoj Belind Këlliçi, Iglicara, Luciano Boçi. Do të thonë, ajo që kanë pamjet me dron, ëh, kanë pushtet nga Euronews, po. Do të thonë, ju keni bërë një këtu nuk ka vend për të qenë i PD-s e i PS-s, kjo është profesionale, shikoj, një dron është gjë më normale, sepse nuk ka të jesh partizan në këto pamje. Nuk është kjo protesta që përmbys regjimin gjakatar. Berisha ka thënë gjithmonë, kjo nuk është një protestë që dorëzojmë qeverinë apo dorëzojmë Ramën. To janë protesta të vazhdueshme për të ardhur deri në finalen e revolucionit. Po Berisha mbush 2 vjet në ngrata tani. Si, një vit e gjysmë shkoi kjo histori. Atëherë kur nuk të ndezi ty në kaq kohë, kur do pritet në zë? Njerëzit janë të mërzitur, janë të lodhur. Sidorela, ajo që un kuptoj është nëse Parti Demokratike fatin e saj. Kjo është momenti me dron ku mbashin edhe fjalimet. E njëjta gjë është. E njëjta gjë nuk përmbys kjo Edi Ramën. Domthon, ai bulevard është mbushur dhe plot dhe Edi Ramën s'është larguar. Është mbushur plot dhe ka pasur kozgjatje, ka pasur edhe eksese, ka pasur me të vërtetë një lloj fryme, edhe kur ka drejtuar Berisha. Po pse, pra, pse ndodhi kjo? Kam mbështetjen sepse kam llogaritur 4 protestat e fundit dhe sa vin e bie numri protestuesve. Pse? Po ky është fakt, nuk është fakti im. Sepse mendoj unë, opozitës i bie gjithnjë më shumë mbështetja. Opozitës, kur themi opozitës, Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha. Pse ka ardhur kjo? Ndërkohë që ne cilësojmë problemet e qeverisjes. Dhe rasti me Gonegal nuk është në rrua në një kazus të fortë. Dje u pa pasqyra se si do ishte sot protesta. Në qëse vrë e reja si Dorela, ajo që ndodhe dje në parlament e këshim pritshmëri, bo, çdo ndodhë në parlament, asgjë s'ndodhi. Dhe u kuptua se si do ishte protesta. Do dhe ndosha ka qenë taktikisht Rama fitoj në këtë dhe komunikimi ti, fjalimi ishte i artikuluar. Jam fajtor. Po, tha në një moment të caktuar. Jo, nëse doni ta dëgjoni, e dëgjova pa dëgjova. Nëse doni ta dëgjoni këtë fjalë, okay, jam fajtor. Në fjalimin e Ramës, nëse mund ta analizojmë atë, është ai e ka cilësinë e tij më të mirë. Do ta diskutojmë një moment tjetër fjalimin e Ramës, se duhet të ndalem pak tek fjalimet e Berishës, por kryesisht tek fjalit hapse të tre protestave të fundit. E nisim me atë të 60-torit ku ndodhi dhe goditja e famshme ndaj tij. Fjalimi pasi u godit me grusht, a i tha asgjë në bot nuk nam posht ne, po e dëgjojmë pak fjalin e parë që ka thënë. Asgjë në bot nuk nam posht ne, populli opozit, populli fitores, posht e dirama, posht kriminele.
opozita shqiptare, derim ju, që jeni sot këtu, zbashku, për të protestuar, kundër regjimit të horave dhe kriminelve, derë për jetë, popull protestuos. Ok, ky ishte pikërisht momenti ose hyrja e fjalimit të ti në podium në 6 dhjetor, po duhet marrë parasysh fakti që e ka nisur fill pas ngjarjes dhe ishte disi më i, po, ishte disi më i ngranuar, po themi, dhe më i fuqishëm në fjalimin e ti. Shohim 11 shkurtin tani, si e ka nisur fjalën. Dhe qytetar të pranishëm, në këtë tsunam popullor të revolucionit demokratik, shqiptare dhe shqiptar, kudo që jeni, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Maltëzi, Europë, shtetet... Me Rolandin. Në 6 dhjetor, tham, ishte e kuptueshme që do ta niste me tsunamin e me gjithçka tjetër, sepse vinte pas incidentit të ndodhur. Në 11 shkurt, që është vetëm një muaj më parë, është nisur me qytetarë dhe qytetare, shqiptarë kudo që jeni, në Shqipëri dhe jashtë vendit e të tjerë me radhë. Sot, gjithçka fillon me qytetarë dhe qytetare të Tiranës. E dëgjojmë pak bashkë të sot, nëse kemi shumë shkurt. Bashkura! Që keni pritur me padurim këtë ditë. Jo, regjia, duhet më gjeni momentin e parë, kur flet. Kjo është, jemi tek data 11 shkurt këtu, të ky fjalim. Nëse kemi atë të sotshmin. Qytetarë dhe qytetarë të Tiranës, të pranishëm në këtë protest, vlezër dhe motra, okay, zonja dhe zotri. Pra, ka një nisje fjalimi dhe një drejtim në moment të parë me qytetarët e Tiranës. Ka ngushtuar rrathët, zotë Berisha, dhe nga ata rrathë të mëdhenjë, që tha t'ju dhe në Kosovë, në Maqedoni, shqiptarët e Maqedonisë, sot tha vetëm qytetarët e Tiranës. Dhe jo vetëm kaq, që ose vurtëre, mbas kësaj, a i bëri thirrje, ju të rinj, merë një ndorë. Qose vurere, do. Ky ishte fraza për mua, lajmi ditës, i lajmi i fjalimit Berishës, si që thirrja që ai i bëri të rive, jeni ju dhe merrni në dorë. Çfarë do të thotë kjo? E ka kuptuar zoti Berisha më në fund ose më sakt, jo se nuk e kishte kuptuar më para, po sot e shprehu me e artikuloi që revolucionin e bëjnë të rinjt dhe e tha këtë që revolucionin gjithmonë e bëjnë të rinjt. Por nuk mund ta bëj revolucionin Berisha, nuk mund drejtoj. Berisha ishte 44 vjeç sidorela në 90-ën dhe në 89-ën. Do dhënë, sot Berisha po shkon 79 vjeç. Dhe kjo nuk ka nevojë të bësh kalkulime moshe. Do dhënë, të rinjt aty, do dhënë, mua merë dhe shumë keq që i ra të fik një vajzë aty, po ata të rinjt ata mund t'jen zëmra e një proteste që ka ndikim, jo thjesht protest, dhe nësa fjala revolucion është shumë e madhe pasaj për të bërë një revolucion. Krasim e sot, që nëse vurere, me dhjetori 1910, po s'ka krasim fare, që lidhe ka dhjetori 1910, gjithë Shqipëria ishte për ndërruar sistemin. Sot nuk ndërruar sistemin, sot ndërruar një kriminisin që se do i kjeti Rama. Nuk ka lidhje kjo, krasim e për të frimizuar, nuk më frimizon, nuk në frimizon më 1910. 33 vjeç do ishte një që ka lindur 1910. Do dhe ne kemi luftën e brezave, e shikojmë edhe atje në protest. Ne, kur shikojmë atje që atë protest, atë revolucion, e drejtojnë ata që ka drejtuar dhe vitin 1910, nuk ka sens kjo punë. Kështu që ka filluar fushata e Tiranës? Po fushata të këput shpirtin, me thënë drejtën o Sidorela. Mirë, ka skepse. Po të këput shpirtin tani, se tani o do bësh fushat dhe bateri do t'i argjosh me fushat, ose ti do bësh protesta, dhe protesta me të ardhën nga rrethet. Tani, ajo, unë nuk kam parë në këto 33 vjet që kur nisi fushat, se ka nxemje fushatës e pasaj ajo zyrtarja. Sot ne kemi nxemje që shikojmë Belind Këlliçi në Për Tiranë, Luciano Boçin në Durrës dhe Iglicarën, Luciano Boçin në Elbasan dhe Iglicarën në Durrës. Por unë nuk e shikoj këtë një lloj i përmendi Meta sot. Ai i përmendi sa Berisha jo. Po. Për ju të vërtetë. Meta i përmendi Belind Këlliçi në Tiranë, Vacara në Durrës, Boçin në Elbasan. Atëre ç'lidhje ka protesta? Këtë duhet të themi. Bateritë duhet të harxhohen atje. Atje në teren,
Edhe... Unë nuk arrit kuptoj një gjë nga gjithu që analizoni protestat e Berishës, që fëtë edhe nga Spahiu që e kisha më herët, por nuk pata mundësin të drejtoja pytin, po ta bëjtë, se jenë të njëtën linjë në atë që je duke thënë në këto qaste. Nuk ishte protest, tha Spahiu, po ishte një konferencë shtypi në natyrë. Ti thua, nuk ishte protest se protestat janë më të zjarta e të tjerë me rrafë. Në një anë thuhet nuk duhet pasur për plasjes, duhet ketë momente, incidente e të tjerë me rrafë, nga anë tjetër thonin, nuk është protest, është shumë e qetë, protestat janë ndryshe, si duhet protestoj opozita? Sigurisht që unë jam kudozunës dhe besoj shumica e njerëzve kështu është, po ti në protest shikon frymën si Dorela. Një, me pjesëmarrje, gjë që sot ishte në ulje. Dy, me atë shikohet ajo në sytë e njerëzve, çfarë motivimi kanë njerëzit aty. Tre, a shikon ti, bërin pyetje shumë të bukur herën e parë. A ka Tiranës aty, a ka banor Tiranës? Ti shikon çfarë përfaqëson aty. Gazetarët tuaj morën mikrofon me radhë aty, flisin njëri, thonë se poshtë di Rama, pse duhet t'i ke di Rama, se është kështu, është ashtu, po nuk të motivon ai pjesën gri dhe pjesën intelektuale dhe të rinj. Të rinj kanë tjera dhe sot vitrina e gjithë kësaj, ishte për kështu, ishte ajo Luiz Eli, kryeministër. Ai ishte pasaj, ajo ishte do, ishte më të vërtet. Ishte një përmbysje, po ishte një përmbysje shumë e madhe. Ajo është të devijosh komplet kauzën e protestës. Sepse po mirë ata atje për çfarë po synojnë të heqin Edi Ramën, vendosin Luiz Ellin, edhe mbrapa ishte deputeti, ishte Ert Bylukbashi mbrapa pankartës. Tani këtu ka një problem. Do të thonë unë shikoj që te organizimi, prandaj thash kaput shpirtin, edhe fillimi nxemja e fushatës që nuk është fare, do të thonë me ato takojnë 2-3 njerëz, shkojnë atje te disa antar të PD-s. Ore, ai zoti ti të bësh për vete pjesën gri, intelektualët, studentët, të rinjt. Të bëri për shtypje që Berisha përmendi elektoratin gri ditën e sotme, duke thënë se kanë të drejtë që janë të dëshpëruar ose të zhgënjur. Jo, ta them fjalë për fjalë. Kurse si ka plot nga pjesa gri që ti je skeptik dhe kanë të drejtë. Dhe kanë të drejtë. Por tha, nuk duhet të jeni indiferent. Sepse indiferenca e tyre është vrastare për të gjithë ne. Po, zoti, fakti që ka thënë këto do të thotë që Berisha ka kuptuar, dhe fakti që ai e shpreh do të thotë që aty ka një problem, sepse nuk ka mbështetje gjithë kjo lëvizje e madhe nga pjesa gri dhe nga intelektualët. Mm-hmm. Ku janë ata? A kemi parë ne pedagogët që bëjnë protest për çështjet e tyre? Unë nuk pash aty që një grupim i atyre të ishte në mes të turmës. Mund të kenë qenë tek e tek, por nuk ka organizim dhe nuk ka frymë. Fryma vjen nga të rinjtë dhe nga intelektualët. Nuk mund ta bëj asaj me kalë herën e parë, sot sa ishin aty me folklorizëm. Edhe kalë ishte përpara parlamentit, mos e. Po fjalë skeptik nuk është në fjalorin e Berishës, ja ke zbukuruar pak se ai edhe ai parlamentit, edhe ai para parlamentit ishte protesta ajo. Ishte mini protesta, ata e filluan thënë që nuk do ndalojnë dhe protesti ishte ajo. Ndalemi tek Vula. Çfarë ndodh nëse sot Vula kalon tek Berisha dhe çfarë ndodh në të kundërtën? Unë kam thënë edhe të tjera si Dorela që kushdo sot çfarë do vendimi të kemi, nuk i shërben bashkimit të Partisë Demokratike. Qofse Vula do t'i kaloj zotit Berisha, pjesa tjetër, sigurisht edhe aq përqindje sa janë, është pjesë e rëndësishme në grupin parlamentar. Më e keq akoma në qofse Vula do t'i kaloj Engeleda Libehet, që pjesa tjetër e masës së votave nuk do jetë pjesë. Ky nuk është bashkimi i Partisë Demokratike. Bashkimi i Partisë Demokratike nuk duhet bën gjykatë. Derisa çështja shkoi atje dhe për më tepër që kaloi me kaq me një periudhë domethënë të mrzitshme dhe sot asnjë atje në fakt do të ishin mbështetësit antarësia e Partisë Demokratike, atje s'ka asnjë antar, vajti policia. Më jo, kujtoa Xholën, pak çast më parë. Po pra, më kujtoa media në 97-ën si Dorela kur arrestua Zani Caushi, vinde FNSH-ja atje. Po ç'li e katëm? Tani ose kanë ngërkuar gjykatësit, ose nuk ka një problem aty tani? Që të mos ketë, po thua, jo, që kërkon policinë, a ishte, nuk e di, a jam unë i sakt, ishte FNSH-ja, tha gazetarja. Në ambjentet e brendshme. Tani, kur vem forca speciale atje, tani atje duhet të ketë një problem shumë të madh. Ose kanë informacion që mund të ketë përplasje, ose ka kërkuar gjykatësi është i kërcënuar, ose diçka tjetër. Atje në fakt duhet të ishte antarësia, aty s'ka zëdhë, mo, nuk ne nuk kemi gjykatës, por kush e merr sipas teje vulën e Partisë Demokratike dhe sa e përçan më tepër një vendim i gjykatës sot PD-n? Sido që të jetë vendimi, Partia Demokratike është e përçar. Nuk e bashkon, nuk mbetet te një vendim, domethënë sepse e mori Berisha, po e pjesa tjetër, 8%, 10%. Po edhe për aq ka nevojë Partia Demokratike. Edhe për një vot i duhet. Nuk fiton zgjedhje Partia Demokratike e përçar dhe e ndar. Kushdo sot të jetë çfarëdo vendimi të ketë sot.
për të dyja pjesët flas. Aty duhen mendje të ftohta, mendje vizionare që të shikojnë dhe të heqin interesat e tyre personale. Qëse ata shikojnë ngushtë që të marrë vulën unë dhe kjo ishte. Çfarë fituan? Ja e morën vulën, po pastaj s'ka lidhje kjo. Belind Kliçit bëri përshtypje që nuk mbajti fjalim në këtë protest. Protesta bëhet në Tiranë 2 muaj përpara zgjedhjeve. Nuk se Belindi nuk e mori fjalën. Nuk ka shumë mërzita, unë po të drejtoj pyetjen në Roland se e letën nën kuptohet tek ata që na ndjekin. Askush nuk u mërzit. Po pyes, një kandidat për kryetar bashkie të bashkisë më të madhe në vend, protesta mbahet në Tiranë dhe nuk del të flas, po të pyes atë bën përshtypje. Herën tjetër Sidorela ai filloi fjalimin pa ardhur ilimeta. Do të thonë zitua. Këtë herë nuk foli fare. Tani këto up and out duhet të jesh atje brenda atje që ti kuptosh. Ka një mungesë organizimi, po themi. Një organizimi që organizuar, po mund të themi. Faleminderit shumë. Faleminderit ty. Ishte kënaqësi për bisedën.